Protesta e organizuar nga Partia Demokratike përfundoi me tensione para Kryeministrisë dhe Kuvendit, kur përplasjet mes qytetarëve dhe forcave të rendit çuan në arrestimin e 21 personave. Policia tha se të arrestuarit dyshohen për shkelje të ligjit që përfshin plagosje të rëndë me dashje, kundërshtim ndaj punonjësve të policisë dhe përdorim të lëndëve plasëse. Ministrja e Brendshme, Albana Koçiu, dënoi përdorimin e dhunës dhe theksoi rëndësinë e respektimit të ligjit gjatë protestave. Përpjekja e dështuar për të ardhur në pushtet, duke goditur punonjësit e rendit, duke djegur institucionet e për më tepër duke përdorur të miturit për të hedhur molotov apo sende të forta mbi punonjësit e policisë, që të mos ndiqen penalisht autorët e vërtetë, është një akt i turpshëm dhe i dënueshëm. Keqpërdorimi i të miturve për të kryer akte dhune është vepër penale, por është gjithashtu një shkelje e rëndë morale. E këtu një rol të posaçëm mund dhe duhet të luajnë institucionet, shoqëria civile dhe vetë familja, për t'i mbrojtur këta të mitur nga përdorimi dhe instrumentalizimi me qëllime të errëta të politikës kriminale. Është pikërisht kjo arsyeja përse protestat e Partisë Demokratike janë braktisur masivisht nga qytetarët, duke përfunduar tek një grusht militantësh apo elementë të paguar për të krijuar skenar imagjinar të një revolte popullore. Kjo është e papranueshme. Policia njoftoi se gjatë kontrolleve pas shpërndarjes së tubimit janë sekuestruar 22 bomba molotov dhe 3 shishe me benzinë, ndërsa hetimet për të identifikuar të gjithë personat e përfshirë vazhdojnë.